Hello, my name is Sonela Beleshi from Ora News TV. You commended the Central Election Commission for organizing these elections, but I am right now at the Central Election Commission. It's 20 hours from the closing of the ballot papers, and we have not yet seen a figure about the turnout, your voters' turnout. Is this normal in a democratic country? That's the first question. The second question is about the COVID-infected people. The government decided for people who had gotten infected not to vote. Do you think we should need to make changes to the electoral code? So these people did not vote. They did not exercise their right to vote. So, and that was considered to be the best option. However, 2 weeks before the voting, the technical committee of experts decided for Albanians living in Greece, and we have a big number of Albanians living in Greece, so the more than 400,000. So if they would come to Albania in this time, they would have to isolate themselves for 2 weeks, which would make it impossible for them to vote. Is that a decision which, again, violates their right to vote? Thank you. Thank you very much. Let me answer the first question. Më lejoni të përgjigjem pyetjes së parë. Është një pyetje shumë e mirë në fakt. Ka patur shumë diskutime mes vëzhguesve tanë për çështjet ndryshme, plotësisht ndryshme, pasi në disa vende të tjera, në pjesën më të madhe të vendeve të tjera, numërimi i votave bëhet nëpër qendrat e votimit. Por sistemi në Shqipëri është ndryshe, ndaj kërkon më shumë kohë. Por më lejoni të përgjigjem në këtë mënyrë. Unë po vëzhgoja zgjedhjet një muaj më parë në Bullgari. The most of allegation of something tricky, of the electoral frauds, was about counting votes. Dhe ka patur probleme në procesin e numërimit në qendrat e votimit, pra problemet më të mëdha u shënuan në këtë pjesë, nuk mund të përgjigjem nëse një sistem apo një tjetër është më i mirë, apo cili është më i keq. Por duhet t'ju them ka anë të mira, por edhe anë negative për këtë. Ndërsa sa i përket votimit jashtë vendit, edhe ky ka qenë shqetësim, pra për personat që nuk mund të vinin nga jashtë dhe të votonin në Shqipëri. Ne në Poloni dhe autoritetet në Bullgari arritën që ta menaxhonin në mënyrë të kufizuar që ata të votonin, arritën t'i organizonin. Pra, zgjedhjet edhe për ata që të vinin nga jashtë dhe të votonin, që jetojnë jashtë pra, ata patën të drejtën për të votuar, të ushtronin të drejtën e tyre për të votuar, pra arritën ta organizonin këtë pjesë. Të doja të jepja një koment të shkurtër sa i përket asaj çfarë. Three questions have been raised. First is about the Albanians living in Greece. Sa i përket shqiptarëve që jetojnë në Greqi, të cilët nuk u lejuan të ushtrojnë të drejtën e tyre për vot, duke marrë parasysh situatën në të cilën ndodhemi për shkak të koronavirusit. Duhet të them opinionin tim personal që në rastet të tilla appreciated if the citizens or eligible voters could have a chance to exercise their rights in the respective countries where they reside. There are many examples, there are many disa shembuj që e praktikojnë
or consider the citizens of the respective countries have a right to choose, to make a choice or to vote in the embassies që ushtrojnë të drejtë duke votuar në për ambasada. So it could be, of course, it could be an issue of the legislation of Albanian electoral code, but I do hope that it might be a topic for the further Shpresoj që të jetë një çështje për të diskutuar në vijim se si mund të zgjidhet kjo çështje për herë të tjera dhe si mund të arrihet një konsensus. Sa i përket Madam Ambassador would have enough information about the issue, maybe pjesëmarrjes do t'ja lejoja kolegëve. But what concerns COVID-19 restrictions? Sa i përket kufizimeve të COVID-19, për ata të cilët janë të infektuar aktualisht me COVID-19 dhe që nuk janë lejuar të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës, e kuptojmë që duhet të ishin krijuar kushte e duhura për ta që të votonin, që në një mënyrë ta ushtronin të drejtën e tyre, por në këtë rast do t'ja lejoj këtë kolegë, do t'ja jepja do dëshiroja që të flisnin autoritetet lidhur me këtë çështje, autoriteteve të vendit, pasi ndoshta kjo nuk është çështje që mund ta përcaktojmë saktësisht. Faleminderit. Faleminderit për këto pyetje të rëndësishme. E para sa i përket shpejtësisë së rezultatit, të daljes së rezultatit. Nuk do doja që procesi, transparenca e procesit të sakrifikohet për shpejtësinë, sepse mund të ketë gabime. Nuk do doja që të bëj kjo si pasojë e shpejtësisë. Once we see whether there are any calls for recounts or whether there are complaints and appeals. The system is complicated. Sistemi është i komplikuar. For the first time, Albanian voters Për herë të parë Shqipëria, votuesit në Shqipëri, party of their choice, but also, should they wish, indicating the candidate on the list. Votuesit shqiptar nuk duhet të zgjidhin partinë, por edhe kandidatin. For me, the rate of counting is not as Shpejtësia e numërimit të votave nuk është shumë shqetësuese për mua, por e rëndësishme ka transparenca. Më pas ju përmendet edhe personat e infektuar me COVID, të cilët nuk kanë qenë të lejuar të votojnë, apo dhe personat ndodhur jashtë. One of the ways that it is possible to facilitate voting for persons who are unable to leave their home or a hospital is to use mobile ballot boxes, but they do not come without their own Ka pasur mundësi përmes disa mënyrave të ndryshme në fakt për të realizuar kjo, por është paksa e vështirë për të siguruar transparenca. The using of, for example, a mobile ballot box and unfortunately për shembull përmes kutive të votimit lëvizëse, por edhe kjo patjetër që mund të sillte edhe një shqetësim për transparencën, apo që mund të ndodhte mund të kishte infektim të tjerëve për shkak të kësaj, kështu që ishin çështje shqetësuese. Sa i përket votimit të shqiptarëve jashtë, kjo varion nga vendi në vend. Nuk ka një standard ndërkombëtar lidhur me këtë, apo që vendos një detyrim për një shtet që të krijojë mundësinë për të votuar jashtë, nëse votimi they were taken off the voter list and completely disenfranchised, then that is a breach of the international standard. But
Në këtë rast nuk ka një thyerje të standardet ndërkombëtar, patjetër që kemi edhe problemin e koronavirusit edhe kufizimeve që janë vendosur. Ne po e ndjekim me vëmendje situatën. Restrictions the Albanian authorities impose. But please remember, COVID travel restrictions are international in nature. Dhe këto kufizime në fakt janë të vendosura në mënyrë ndërkombëtare, pra për shkak të pandemisë së koronavirusit. Dhe ndaj nuk është e lehtë të udhëtosh në këtë periudhë. Pra janë të vendosura kufizime si në një vend apo në një vend tjetër, kështu që autoritetet kanë pasur sfida lidhur me këtë çështje. That we devote a substantial part of our work also to the possibility for national minorities to be fairly represented in an election. So I would refer you to the report, towards the end of our report, to look at our assessment of the position of national minorities. Gjithçka do të jetë në raportet tona, të gjitha sfidat apo zbulimet që mund të kemi bërë gjatë këtij procesi zgjedhor, do t'i adresojmë të gjitha në raportin ton përfundimtar.